Nxënësve të shkollës filore në Sarajevo janë shpërndar pakom artikuj të ndryshëm të tekstilit. Këto rroba dhe mjete nuk janë bler, por janë nga ato që janë konfiskuar. Drejtori i Agjencisë për Menaxhim e Pronat të Konfiskuara, Driton Nebiu, tregoi se vetëm në shkollën filore Dituria në Saraj janë shpërndar pako për 1550 nxënës me veshje dhe mjete shkollore. Deri tash kemi dikun 10 deri në 12 shkolla, mirë po besoj që deri në fund të këtij viti ne besoj që do të rrumbullaksojmë deri dikun 30 shkolla filore, që do të thotë që 30 komuna në për tërë territorin e Republikës së Maqedonisë, duke filluar nga Likova deri në Strug dhe nga Struga deri në Strumic. Kuptohet se nuk na premton koha për të mbuluar këtë vit tërë territorin e Republikës së Maqedonisë, ne do të vazhdojmë edhe vitin e ardhshëm. Përveç shkollave, Nebiu deklaron që agjencia ka ndarë edhe ushqime nëpër spitale dhe burgje, ndërsa në toksikologji janë shpërndarë edhe aparate për matje në tensionit të gjakut, si dhe çarçaf për mbulimin e krevateve. Ne kemi shpërndarë edhe nëpër spitale edhe gjëra ushqimore, të cilat janë konfiskuar nga inspektorati i tregut, edhe kemi shpërndarë dikun rreth 13 institucione spitale në për tërë teritorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku kemi parë dhe në për jetimorët, normal, institucion shëtëror, dhe kemi parë të arsishme që ai ushqim është më mirë të përfundon në për spitale, për arsie sepse qytetarët e Republikës janë aty të shtrirë në atë spitale dhe ato do të përdoren për pacientët. Drejtori Nebiu sqaron se maldrat i dorëzojnë tek institucionet shtetërore varësisht se çfarë u nevojitet. Ai tekson se kanë dhuruar edhe 100 mjetje të vozitjes në për shkolla, spitale dhe ministri.